Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vuani nga dhimbe e stomakut pasi hani, jasti të trajtoni këtë problem me lëngu në patates. Dhimbe e stomakut pas të ngronit mund të ndodhë për një sër arsyesh, kundër më kryesoret për mëndim dispepsin, ulqërën, urthin dhe gastritin. Me gjitha të përfatën mirë ka ploti lache natyrore, që mund të ndihmoj në lehtësimin e saj. Me gjitha të duhet të jeni të vetëdishëm, që në rast dhe dhimbet janë të vazhdueshme dhe të forta, duhet të flisni me mjekun tuaj. Përbërësit e nevojshëm janë, një banane, jo shume pjekur, një patate dhe një gotë ujë, 200 ml. Qëroni bananen, priteni në copa dhe vendoseni. Me një anë, lani pataten dhe priteni në 4 pjesë. Vendoseni për bërstit në shtrydhese dhe shtoni gotën me uj. Lëngu do të jeti trash dhe i pasër me vitamina. Rekomendohet të konsumoni këtë ilaqë natural me stomak boshë pas një zeta apo 30 minutash mund të konsumoni mëngjesin. Êshtë rëndësishme të shmangni ushqimin me erza dhe ushqime me përmbajtit të lartë të indyros. Nuk është vetëm fryrja e barkut, ja të gjitha arsyet pse keni gjithmon dhimbje pas në grënjes. Gjë e fundi që do të donit pas i kini shijuar një vak të shishëm është dhimbja e barkut, por që është e pashmangshme. Një nga arsyet është dispepsia, një fjalë më e moderuar për mos tretjen. Dispepsia shkakton në dhimbje abdominale dhe fryrje. Si pas ekspertëve, një në katër njërës përjetojnë dispepsi në një moment, dërsa mos tretja është për një kohë të shkurëtër dhe të shpejtë. Ju mund të kej një dhimbje stomaku pas ngrënjes për disa arsye shëndetësore. Së mundja refluksit gastroesofageal e njohër ndryshe edhe si së mundja gerd është një gjëndje cila ndodhë kur acidi i rriton e ezofagut duke shkaktuar djegje dhe dhimbje stomaku gjatë procesit të përpunimit të ushimit, thonë ekspertët. Ka shumë mundësi që ju të vuani nga kjo së mundje nëse pëlqeni ushqime të nzejta dhe pikante pas i lejon dërgimin e acidit në esofag nëse mendoni se vuani nga kjo së mundje për piqëni të mos konsumoni ushqime pikante, kafeinë dhe alkohol. Konsultoni me mjekun nëse keni probleme për sëri. Sindroma e zorës të irituar Sindroma e zorës të irituar është një qëregullimi cili shkakton dhimbje në stomak, gazdra, diare dhe kapslëk, si dhe dhimbje pas ngrënjes. Nëse keni dhimbje stomaku dhe vuani nga kapslëku ose diareja, është mirë të kontrolloheni nga një mjek i specializuar, së mundja se iliake. Së mundja celiake është reakcion imun, ndaj konsumimit të produkteve gluten dhe ndikon në mënyrat të ndryshme. Në këtë rast, kemi probleme me zorën e holë pas konsumimit të glutenit. Personat të cilët janë intolerant ndaj glutenit mund të kënë diare ose gazra. Vuani nga ulqëra Nëse keni gjithmonë në dhimbje pas ngrënjes dhe vuani gjithashtu nga anemia, keni të përzira probleme me kalimin e ushqimit, gjak në jashqitje dhe keni rënë shumë në peshë, të gjitha këto shenja mund të paralemërojnë se jeni duke vuaj nga ulqëra. Do njëherë dhimbjet janë kalimtare, por nëse janë të vazhdueshme dhe pasë gjithdo vakti është më mirë, që të konsultoni me një mjek. Shumë personave undoth të hasen me dhimbje të shpeshta stomaku gjatë gjitë kohës, por jo të gjithë e kanë mundëstin të shkojnë në mënyrë të me një hershme të këtë doktori. Dhimbja stomakut mund të parendalohet edhe me kura naturale të cilat i kemi në shtëpi. Soda Ju nevojitet vetëm gjusë më gotë e ujë dhe gjusë më lukë e qajë sotë i përzdjeni dhe e pini. Këtë mund të përstërris pas 4 orës në qoftës dhe dhimbja, ju rikëthehet. Bananet Në qoftës dhe keni dhimbje të shpesht as të maku, hani gjatë ditës 2 dhe në 3 banane. Për mbajtja tyre e kaliumit ndihmo në absorbimin, e lehtë të ushqimit dhe tretin më të mirë. Ato gjithashtu kanë potencial të lartë antioksidant. Qaj i kamomilit, milit, ngroheni për rreth 15 minuta dhe filloni të konsumoni. Pas të këtë qaj, ullë aciditetin e stomakut dhe ndihmon në sistemin tuaj të tretjes. Rekomandohen 2 dhe në 3 filgjan në dit. Qaj i gjingërit mund të realizoni vetë në shtëpi, si gjdo qaj normal dhe të konsumoni efektet gastro të qajtë, nëzisin lëvizin e stomakut dhe për këtë nuk ka nevoj të përdorni ilache. Vaj u lirit Ju nevojitet vetëm një lukë qaj vaj u lirit a përdorni për paras dhe të keni ngrën vaktin ushqyës. Vaj u lirit ndihmon në tretje duke stimuluar trupin për të prodhuar enzimat të mjaftueshme për të tretur mirë ushqimin. Kjo bën që stomaku të mos lodhet. Kos i thjesht organik rekomandohet të hahet 2 deri në 3 gota kos në ditë, pasi ndihmon në tretjen dhe kontrollimin e baktereve jo të shëndetshme të stomakut. Problemet me aparatin tretës, cikli menstrual, dispepsia mund të shkaktojnë një pak dhimbje, ndaj këtu do t'ju tregojmë disa kura naturale si të qetësoni një stomak të trazduar. Kur përjetoni ndjestinet të përzdjerave, përgatisni këtë përzdjerje, pak uj, tonik, kanel, kopër, nene gjik dhe gjingër. Lëreni për disa minuta që të gjithë përbërsti të lëshojnë, enzimat aktive dhe më pas konsumojni esëll. Banane Nëse vuani nga kapslëku ose diareja, mjekët të rekomandojnë të konsumoni banane. Qaj i orizit Nuk është asgjë më shumë se sa uj i zirë i orizit. Zjeni gjusë më gotë e oriz në 6 gota uj për 15 minuta dhe më pas këtë uj pjeni. Mund të shtoni pak mjalt për të ambërsuar. Qaj me gjengje fil dhe disa gjethe në një të ngjere me uj Dhe lëreni që të vloj për 5 deri në 10 minuta. Pasi të jetë ftohur, pa konsumojeni dhe do të shihni se sa shpejt do të qetësoheni nga dhimbja e barkut. Ja çfarë duhet të konsumoni kur keni dhimbje të forta stomaku. Buka e thekur. Buka e thjeshtë të bard e thekur është e pasur me fibra dhe është një zgjidhje perfekte kundër stomaku të alcaruar. Tulli i mollës Tulli i mollës është i lehtë për të tretur dhe përmban një mori vlerash dhe vitaminash. Nëse vuani nga dhimbjet e stomaku dhe diareja, pak tull molle i shtypur do të ishte zgjidja perfekte për të ndaluar të gjitha këto simptoma. Bëni kujdes me racionet e ushqimeve që konsumoni dhe evitoni ushqimet që ju rëndojnë stomakun. Orizi Orizi është një ndër ushqimet më të lehta për të qëtësuar stomakun. Bëni kujdes të zgjithni gjithë një oriz të bardhë nëse po përjetoni dimbje stomaku pas i orizi kafë dhe a i zdiu janë të vështirë për të tretur. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemi nderit që e patë video në ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemi nderit.